Dhe tani unë fund do theme dy gjëra për një problem shumë veçantë. Këto dit, ka vdek një gazetar, i cili ka qenë një gazetar i lirë, i pavarur, shkruan të kundër çdo kryeministri, kundër çdo qeveritari, kishte, si shkrim e kishte më shumë si të gjithë ju të marrë bashku. Të gjithë ju s'ki jasë gjysme e shkrimit dhe ti. Natyrisht, si së ndodhë në jetën intelektuale, mund të kishte ndonjë problem të shëndetit mendor. Po a i vdiq, gazetari më i përsekutuar në Europë. Nga kush, thoni ju? Nga Edi Rama. Kastriot Biftari, u përsekutuar mizorisht nga Edi Rama. Ndonë se i dieshin problemet, e mori dhe për hatër të Romana Vautin, e vdenoj një vit burë. A denoheshin të ngjashmit kërkun në botë si a ju, dhe doli me një raport mjekësor. I pamshirë, i pangopur në rrejtin e ti Edi Rama, për sëri e merë dhe e tërë në gjukat, e pa ditë në gjukat. Tani, më thoni u muë, qa ndodhi me të ndjerin? U vetë vra po u vra? U hodha po e hodhen? Këto nuk i di, se duhet i di që ti thush, po e o që të thëmë me siguri, një shpirt ka zbri e pa shembull, e kreu tuaj që se ka bërë asë njeri.